To portrete që po ishini nuk janë të punuar as në letër, as në dru, por në batanie. Si kur më pa në vendin ton, një lojtidli artit sa mbetit unik është edhe një shpike e re nga një artiste e re. Fillim kom bo punimin letër, e mandej rastësht një dit, jam kom me mlume me këtë qipe, edhe veç e poshtë e fjet e qipës e ka një farë specifik që ndryshën tonaliteti një në nënë ma qëtë, një në nënë me bëllë. Edhe thash, shka nëse mund me bo portrejte që to. Edhe ma në te i prej atjerit, kom fëllu me provu. Edhe po që po bajke, edhe fillova me posunit. Leona Azeti tash me ka mbi 2 milion djekës në rjetin e saj social TikTok, gjë që e bën si artiste të famshme në tërë botën. Interesi është mjaft i madh, më shumë të domethënë për shitet e tjera qoshtet. Në Kosovë ende nuk jam e njoftur edhe aq mirë, për atë arsye më shumë kanë interesa njerëz nga shtetet e tjera. Materiali batanies duhet të jeti përshtatshëm për të realizuar një punë të tillë që fytyrat e njerëzve të duken sa më reale. E shkruan për emrin e personit që janë të vizatun. Mandej e fshin edhe filloj me bo skicën e fytyrës. Mandej e nalje dhe me thonë videon, vazhdoj prap me syt, mandej me flokt edhe fond del komplet, portreti. Për të realizuar një video të figurave në batanie, koha ideale është mëngjesi. Drita natyrale e tregon më së miri punën finale. Mjaqja më kënore është Olivia Rodrigo, aja u bo ekstrem dhe më thonë 2021, edhe unë ka thonë dhe fajnë bëjqën, kjo është shumë e mirë dhe. Edhe dhe më thonë kanë bo dhe disa DM, ma kanë bo follow, edhe unë ka thonë a mund është më pikturu. Edhe kënë nërmaj që unë kom pranu, edhe kom marrë shumë, komentet njëra, vazhdimesh, kompliment, ose kam me bo Twitter, edhe njëra shumë falënderuese. Për të pasur sa më shumë shikues në rjetin social TikTok, Leona Azeti na mëson disa truqe. Ja, rejta është që duke qenë dytë për dytë të mirë, duke pushtu edhe duke u mirë me trendet, dhe me thonë duke përdojnë muzika që janë të përdojnë në shumëte, duke realizu TikTokert ma famshëm, duke i shkru njerëzve, edhe gjithë dhe me thonë me punë.